Policia Shkodrës ka nisur procedimin penal në gjendje të lirë me datë 3/6/2014 ndaj shtetas FRB 28 vjeç, banues në Shkodër, punonës pranë zyres së Luizmit Shkodër dhe BK 36 vjeç, banues në Shkodër, ish drejtori i zyres së Luizmit Shkodër. Procedimi penal ndaj këtyre shtetasve filloi pasi në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë legalizuar në kundërshtim me ligjin një objekt në fshatin Shelqet, bashkëva Odes Shkodër, në pronësitë e shtetasit MB. Materialet janë dërguar në prokurinë e rrethit Shkodër. Njeni 248 e kodit penal, vetëm pak kohë më parë, kontrolli i lartë i ka paditur në prokurori 6 ish përgjegjës të sektorit agjensisë rajonale të legalizimit, urbanizimit dhe integrimit të zonave, ndërtimet informale, a Luizni Shkodër. Ata akuzohen se me anë të shpërdorimit të detyrës kanë legalizuar 50 objekte pa leje në kundërshtim me ligjin, duke shkaktuar shtetit një dëm prej gati 178 milion lekësh të reja. Ky abuzim është kryer brenda një periudhe një vjeçare, janar 2011 dhjetor 2012, kohë për të cilën kontrolli i lartë i shtetit në zbatim të programit auditimit numër 576 fraksion 1, datë 29/6/2013, kishte ushtruar auditim në agjensinë Luizni Shkodër.